një repertor të përzgjedhur prej nën perlash të këngës qytetare shkodrane dhe mes një ndërthurje të këngëtarëve me emër dhe talenteve të reja. Grupi Shkodrës do marr pjesë në edicionin e 14 të festivalit folklorik tipologji kombëtar të këngës popullore qytetare në Elbasan. Vashë së bukur, s'ka më të bukur se pranvera e tjerë, janë disa prej pjesëve të përzgjedhura. Kemi bërë një përzgjedhje të larmishme, qofë në repertor, qofë në timbrika zërësh, po gjithashtu edhe me bashkëpunimin e ka njërisi me orkestrën me teatrit me Gjeni Paçui, kuptohet që është bërë një punë jashtëzakonisht mirë. Sa do që mund gërmojmë, këngë shkodrane janë pa fund, janë të pashtershme, edhe me të vërtetë ne shkojmë me disa këngë që janë të panigjushme, sidomos për auditorin atje ku shkojmë. Është punuar me kujdes, janë momentet e fundit të provave. Shkodra dhe këtë herë synon për fajsim dinjitos. Gjithmonë përgjithësia është e madhe, dalja në skenë, skena vetë është përgjithësia e madhe, por me këtë grup që jena, besoj që kam shku gjithë qa mirë. Inshallah po marrim edhe si grup, edhe si këngëtar të ri, besoj. Salla mushet plot, kur është Shkodra, mushet plot, kur janë qytetet tjera. Grupi Shkodrës përfaqësohet me zërat briljantë Mukades Çangës, Orjeta Kelajt, Leonora Lucës, Ilse Ademit e tjerë. Me një turin që të Europa, krimat kord pas ka Shqipnia. Me një turin që të Europa, krimat kord pas ka Shqipnia.